në qytet, ka sidomos një hapësirë të veçantë zemrën e vet për trinj që vin nga Kosova. Dhe do doja që kjo të ishte skena jone përbashkët, platforma jone përbashkët, spotlight-i juni përbashkët, sepse besoj që na është dhënë një shans historik për tregu që djemtë e vajzat e Shqipërisë të Kosovës, pra djemtë e vajzat shqiptar, janë po aq aft, po aq artikulum, po aq punëtor, po aq talentuar, po aq kreativ, sa shumë djemtë e vajza kudo në Europë, në mos më shumë, se ndonjëherë prej fatkeqësive, prej luftës, prej varfërisë, prej tranzicionit, bësh dhe pak më shndërvjet, je edhe pak më kreativ. Ndaj do doja që këtë ftesë t'ju drejtoj të gjithë rinëve të Kosovës, që ta trajtojnë Tiranën si skenën e tyre. Dhe nëse ka ide në secilën prej këtyre fushave që ne mund t'i promovojmë, dhe t'i themi krejt Europës, për te para gjykimeve pse Kosova s'po merr vizat, këta janë djemtë dhe vajzat tanë. Dhe shikoni çfarë talenti, duken si ju, flasin si ju, sillen si ju, kanë ide dhe punojnë njësoj si trinjtë e tjerë të Europës. Dhe besoj që vendi tonë, kombi tonë, si Shqipëri dhe Kosovë, do t'i bënte shumë punë ky ndryshim i imazhit, ky përmirësim i imazhit. Ju uroj shumë sukses, mirë se keni ardhur në Tiranë, shpresoj të vini më shpesh, edhe të rini më gjatë, edhe dua ta dini që kjo shtëpi është shtëpia e Tiranës, po është gjithashtu shtëpia juaj. Gjithmonë e hapur dhe sa herë që të kemi mundësi që të ofrojmë këtë bashkëpunim për krejt komunat e Kosovës, ne të gjithë merremi me politikë, ama kur fushata mbaron, kryhet, duhet me përvesh mendje dhe me punu aty ku Zoti dhe vota na ka çuar me shërby. Kështu që gjithmonë të mirëpritur dhe shumë faleminderit për vizitën. Faleminderit shumë këta. Ne jemi në një vizitë dyditore me spektrin e gjerë politikë nga Kosova për të shkëmbyer përvojat, për të marrë mësime më të mira nga Republika e Shqipërisë, por edhe për të harmonizuar legjislacionin, projektet, politikat, gjithnjë në interes të përbashkët. Është kënaqësi sa herë që jemi në Tiranë, ne vërtet ndjehemi si në shtëpinë tonë, por duhet vazhdojmë të thellojmë këto marrëdhënie, gjithnjë duke lartësuar projektet, politikat, vlerat e përbashkëta, duke ecur në drejtim të progresit të përbashkët për të dy vendet tona. Ju faleminderit shumë edhe një herë. Shumë sukses. Merci. Pam përmes këtij takimi në zyrën e kryetarit Bashkisë Tiranës zotit Veliaj, këtë takim të zhvilluar me delegacionin nga Kosova, ndërkohë do të vijojmë me lajmet mbeten të lartë.